Sanat. Për shëndetje, uftojmë të ndiqni lajmet flash. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë mirëpret kalimin nga ana e qeverisë të amandamenteve kushtetuese që janë të nevojshme për themelimin e gjykatës speciale. Në deklaratën e zyres amerikane thuhet se ky është një hap i rëndësishëm drejt përmbushjes së zotimeve që Kosova i ka bërë në prill të vitit 2014 me rastin e shkëmbimit të letrave me Bashkimin Evropian. Përpjekjet e qeverisë do t'i mundsojnë Kosovës që të ecë përpara dhe përkrahja për gjykatën do të tregoj për kushtimin e vazhdueshëm të Kosovës ndaj sundimit të ligjit, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane. Edhe presidentja Tifete Jahjaga mbështet vendimin e qeverisë për të proceduar amandamentet kushtetuese që kanë të bëjnë me gjykatën speciale. Ajo thotë se ky është hapi i parë drejt realizimit të obligimit të Kosovës që del nga marrëveshja ndërkombëtare e votuar nga 2/3 të deputetëve. Sipas saj, krijimi i gjykatës reflekton angazhimin e Kosovës për një proces të pavarur dhe të paanshëm për të marrë me akuzat e raportit të Këshillit Evropës. Ndërsa kryeministri Isa Mustafa pas vendimit të qeverisë që t'i dërgojnë në kryesinë e kuvendit dy amandamentet kushtetuese që i hapin rrugë themelimit gjykatës, tha se qeveria që ai drejton nuk e ka të lehtë të marrë vendimet e tilla, por tha se edhe deputetet duhet që ta votojnë gjykatën për të kryer këtë obligim ndërkombëtar. Lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj tha se nuk kanë informata për aspektet përbërëse të gjykatës speciale dhe se për këtë arsye nuk do ta votojnë themelimin e saj. Ai tha se kjo gjykatë mund të dëmtojë imazhin e Kosovës në aspektin ndërkombëtar, por luftën e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës megjithatë nuk mund ta njollos askush. Këto komente Haradinaj i bëri në emisionin Argument Plus. Qeveria e Kosovës do t'ua mbuloj shpenzimet për mbrojtje juridike të akuzuarve potencial të gjykatës speciale. Kjo u bë ditur në mbledhjen e qeverisë në cilën u miratua edhe projekt ligji për mbrojtjen juridike dhe mbështetjen financiare të personave të akuzuar potencial në procese gjyqësore pranë dhomave të specializuara. Tri partit opozitare, Levizia Vetëvendosja, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, nëpërmjet një deklarate të përbashkët kërkojnë dorëheqjen e kryetarit të gjykatës kushtetuese të Kosovës, Enver Hasani. Sipas tyre janë një mori rastësh kur kryetari Hasani në mënyrë arbitrare ka shkelur rregullat dhe frymën e kushtetutës dhe mbrojtjes së saj. Rastet lidhur me presionin e tij duhet të procedohen sa më parë nga organet e drejtësisë, thuhet në deklaratë. Ministri Arsimit Arsim Bajrami ka uruar të gjithë mësuesit e Kosovës me rastin e 7 marsit ditës së mësuesit. Në urimin e Ministrit Bajrami mes tjera shtuhet se mësimdhënësit e Kosovës e kanë përgjegjësinë kryesore për ndërtimin e një shoqërie të arsimuar që garanton një shtet fuqishëm, duke i siguruar ata se ministria që ai drejton do të jetë bashkë me ta në këtë mision të rëndësishëm. Me manifestimin qendror Nata Zjarëve mbyllën sot manifestimet për shënimin e epopesë ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në 17 vjetorin e rënjes heroike të komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes Jashari. Në ditën e tretë dhe të fundit të epopesë nga ora 17:45 fillon ndezja flakadanëve në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz të Skënderajt. Ndërsa në orën 18 vazhdon manifestimi Nata Zjarëve me programin kulturoro-artistik në sheshin Adem Jashari në Skënderaj. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry po qëndron në Paris në përpjekje për ta fituar mbështetjen evropiane për marrëveshjen atomike me Iranin në periudhën kur Franca ka shprehur shqetësimin e saj se marrëveshja nuk do të jetë mjaft e ashpër. Kerry do t'i njoftoi kolegët nga Franca, Gjermania dhe Britania për negociatat që i ka zhvilluar me ministrin e jashtëm të Iranit Mohammad Javad Zarif gjatë kësaj jave në Zvicër në përpjekje për ta bindur Iranin që të përmbahet nga programi atomik në këmbim për lehtësim të sankcioneve ndërkombëtare ekonomike.
Dy persona u arrestuan në Rusi si të dyshuar për vrasjen e politikanit opozitar rus Boris Nemtsov, i cili u vra më 27 shkurt në Mosk. Drejtori i Shërbimit Federal të Sigurisë së Rusis tha se të arrestuarit Anzor Kubashev dhe Zaur Dadayev janë banor të rajonit të Kaukazit. Zyrtarët qeveritar thonë se presidenti Rusis Vladimir Putin është informuar për këto arrestime dhe se hetimet po vazhdojnë. Në vendin ton po vazhdon të mbaj moti vranët me reshje bore, temperatura më lartë, ditës shënoi 3 gradë Celsius. Ndoqët lajmet flash informacionet më të reja i gjeni edhe në portalin ton rtv21.tv. Miru pafshim.